shojmë që kemi shkuar një takim me kryetarin e Partisë Demokratike me analistë të qartë votave të Partisë Republikane ndër vitin. Ka një konkludim që marrëveshja suaj me zotin Bashkë? Marrëveshja që firmosëm sot është një marrëveshje që ka 2 ditë që negociohet dhe është një marrëveshje që besoj plotëson të gjitha marrëdhëniet e domosdoshme opozitare për të pasur një koalicion funksional dhe fitues në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Brenda asaj padyshim është konsideruar çdo gjë që është e vlefshme për ta bërë sa më aktive çdo parti politike dhe çdo kandidat në mënyrë që të kemi zgjedhje lira të ndershme dhe 25 prill fitoj qytetarët. I ka përmbushur Partia Republikane pritshmëritë e saj për të përfaqësuar në nivel kandidatësh në listat e Partisë Demokratike. Ju do ta shikoni marrëveshjen dhe marrëveshja përcakton edhe raportet e partive politike se si duhet të jenë. Pra kjo është marrëveshje e cila besoj ka përmbledhur dhe vetë të gjitha marrëdhëniet qendrimet që i shërbejnë fitore zgjedhjeve. Dhe padyshim marrëveshja i jep edhe autoritetin ligjor Partisë Demokratike si partia lider që të përcjell pasaj komisionin qendror të zgjedhjeve në bazë të dhënave të kësaj marrëveshje apo akteve të kësaj marrëveshje edhe raportet politike të çdo parti. Zoti Mediu, cila çfarë që do të përfaqësohet Partia Republikane? Ky është një proces që nuk mbaron sot, është një proces i cili vazhdon, e kam thënë proporcionaliteti dhe këtu kemi rënë dakord është një vlerë e cila duhet vlerësohet sepse nuk i shërben thjesht partive politike, por i shërben koalicionit fitues. Do të mbyllë ditë në listave ky proces? Është një proces që sipas ligjit mbyllet ditën kur dorëzohen listat.